E trisht humbi jetën me sëmundjen e rënë ndahet nga jeta futbollisti 24 vjeçar që u shpall kampion me Egnatian. Një lajm i trisht është bërë publik ku ish lojtari i Lushnjës dhe Egnatias, James Alinde, është ndar nga jeta në moshën 24 vjeç, pasi nuk arriti të fitojë betejën me një sëmundje të pashërueshme. Sulmuesi nigerian vuante nga kanceri në veshka teksa e humbi ndeshjen më të rëndësishme të jetës së tij. Klubi lushnjar ka reaguar me anë të një postimi në rrjetet sociale për këtë ngjarje tragjike. Kujtojmë që James arriti fitonte edhe titullin kampion me Egnatian në superiore. Me dhimbje të thellë, morëm lajmin për ndarjen e parakohshme nga jeta të ish lojtarit ton James Alinde. James veshi me krenari fanellën e klubit Lushnja, duke dhënë kontributin e tij në fushën e lojës dhe duke lënë kujtimet pa haruara tek tifozët dhe gjithë komuniteti sportiv lushnjar. Ai do të kujtohet gjithmonë për përkushtimin, pasionin dhe shpirtin luftarak që tregoi në çdo ndeshje. Sot klubi ynë humbi jo vetëm një ish futbollist, por një njeri të mirë që ishte pjesë e familjes tonë. Klubi Lushnja i shpreh ngushëllimet më të sinqerta familjes, miqve dhe të gjithë atyre që e njohën. U prefsh në paqe, shkruhet në njoftimin e klubit.